Unë tashmë ju përshëndes nga hapësira e të ftuarit të ditës të nderuar teleshikues, ku do të flasim për aktualitetin, por natyrisht dhe zhvillimet politike. Do të ndalemi pikërisht tek rezoluta antikorrupsion, e cila në fakt për të cilën në fakt ditën e sotme në kuvend po diskutohet sa i përket ngritjes së strukturës, e teksa ka hasur në fakt kundërshti nga ana e opozitës. Me mua në studio është bashkuar deputeti i Partisë Demokratike, zoti Dash Sula. Zoti Sula, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Zoti Sula, pam që në teksa po diskutohet në kuvend pikërisht për rezolutën antikorrupsion, nga ana juaj është kërkuar heqja nga rendi i ditës. Pse kjo kërkesë? Tani do të jemi qartë me gjithë teleshikuesit e televizionit shqiptar mbarkombëtar. Nuk është njëri kundra absolutisht luftës ndaj korrupsionit, por do duhet që të jemi të qartë, të jemi të sinqertë edhe të kemi një moral për para se sa të arrim dhe të bëjmë vetëm demagogji dhe të flasim edhe një kohë që nuk kemi veprime konkrete. Në që kuptimi kërkova me procedurë që të hiqi sot edhe do duhet që mbrenda pak ditësh, apo po themi 2 apo 3 javë maksimumi mbrenda qershorit, do duhet që përsëri ky projekt vendim për ngritje të komisioni do të bëhet, sepse nuk kanë humbje kohë. Pse? Kuvendi i Shqipërisë ka komisionet përhershme parlamentare ku raportojnë të gjithë institucionet e pavarura dhe institucionet e pavarura të drejtësisë, ku jashtë prokurori i përgjithshëm, KLP-ja, KLG-ja, inspektorët i lartë i drejtësisë, drejtuesi i SPAK-ut. Tani, çfarë ndodh? Drejtuesi i SPAK-ut, zoti Altin Domani dhe zonja Aida Hajna e BKH-s, tha në mënyrë të qartë edhe të prerë, në mos përmbushje të rezolutës të miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë dhe vitit 2022 për vitin 2023, si që do jetë rezoluta vitit 2023 për vitin 2024, ne tha nuk mund të përmbushim do të gjitha, sepse nuk kemi kohë fizike për të bërë kjo gjë. Që do të thotë pas nesër është data 1 qershor, muaj 6, në një kohë që Kuvendi i Shqipërisë do duhet që mbrenda 3 muajore të parë, mbrenda muajit mars, si që bërë raportimi i drejtuesit SPAK-ut dhe institucionet tjera në për KLP apo KLG-ja që kanë të tjerat, do duhet që të kishin bërë raportimin në kuvend. Dhe unë thash këtë gjë, me që diskutohet, me që miratuar një rezolut ditën e hënë, dhe diskutohet për të komision që do jetë reforma dhe në tek institucionet e pavarura të drejtësisë, do duhet që ne të dëgjonim të gjithë to institucionet e pavarura. Raportin e tyre, debati në Kuvendin e Shqipërisë, rezolutët të cilët duhet të miratoj Kuvendin e Shqipërisë dhe të kishim një qasje më të qartë pasaj kur të ngrije ky komision dhe rezolutët që antikorupcion të cilët të diskutohat. Pra jam i qartë në kronologji, në radhën e punës të cilët duhet të bëjmë. Pra ne nuk përmbushim detyrat si që ka rregulloria Kuvendin e Shqipërisë që duhet kishë përfunduar raportimi të gjyrë tyre institucionet të pavarura. Tani, pse kam të shqetësimun? E kam shqetësimin sepse, jo që akullon po është e vërtet, që kemi një opinion nga zyra e delegacionit të BE-s në Shqipëri, e cila ka dhenë o opinionet e veta, përsa i përket ligjit mbi prokurorin, ligjit për magistraturën, ligjit për prokurorin e posaçme dhe GKO-n, ligjin për drejtësinë tërësi, dhe ato ka dhenë opinionet që të regonë që majoranca apo politika në tërësi ka tendencen që të bëjnë ndërhyrje të këto ligje. Që do të thotë kjo mua është ajo që më shqetson. Nuk shqetson mua se du të ketë një rezolutë apo institucionet të cilën ne du të luftojnë korupcionin. Pa diskutim. Por tani nuk ka moral kjo gjë tani që kretën që ti ke 11 vite, që çdo qelizë, çdo kapilar i administratës ka probleme të thella, të rënda të korrupsionit, ne tani themi që do të luftojmë ne. Pse ky komision do të luftojmë? Jo. Dhe po ju bëjmë dije gjithë rishikusit të televizionit tuaj, që ka një manual të hartimit të projekt ligjeve, të cilët ekziston në Ministrinë Drejtësisë, dhe është me 366 faqe, unë kam studiuar 1-1, dhe që është bërë në asistencen e Bashkimit Evropian dhe të Eurealis. Dhe me në fund thuhet eksplicite shtojca për hartimin e dispozitave përsa i përket luftës ndaj korrupsionit. Pra ekzistojnë në rrugë, problemi kush është? Ore, ligjet ka, ligjet bëhen, a ka njerës, a ka vullnet politik, a jenë të drejtu institucionës, a jeshtë ministrat, a jeshtë kryeministri, a jeshtë forca politike, majorancët të cilët ka vullnet i politik për luftuar korupcioni. Kjo është i qartë. Tani, po ju themi gjërë, po bëjë krasimin. SPAK-u sot, bashkë për GKO-n,
është 1/10 e sistemit të drejtësisë, si themi realisht. Sistemi i drejtësisë i gjithë tjetrit ka probleme në stoqet e dosjeve të cilët janë të pagjykuara, në evadimin e tyre, shumë probleme të tjera që nuk kemi drejtësi, disa të cilët për shembull kanë ngritur kërkesë padi për pensionet, po themi për gjëra të tjera, nuk i marrin se do kohë vitet të kanë vdekur, humbin jetën çka dhe nuk i gëzojnë, shumë probleme të tjera. Por i vetmi institucion sot i drejtësisë madje i shtetit shqiptar nuk e teprojt tërësisht, është SPAK-u dhe GKO-ja, e cila që dhe vetë sondajë, dhe vetë perceptimi qytetarë, të gjithë dhe ndërkombëtare, të besojnë maksimalisht dhe gjithë raportet ndërkombëtare. 75% e shqiptarëve besojnë tek SPAK-u dhe GKO-ja. Dhe kjo të regon pra, që puna dhe funksionimi i këtyre dy institucioneve është real, është i vërtet edhe është i drejt. Në një kohë që dhe drejtuesi i SPAK-u, zoti Altin Domani, sa për para Komisionit të Ligjeve, ku në jam antar i Komisionit të Ligjeve, që ne kuadrin ligjore kemi të plotësuar, jemi të plotësuar totalisht dhe nuk na pengon dhe jemi të pavarur në funksionimin e detyrës që ne bëjmë. Pra, kur vetë institucionet nuk kërkojnë një gjë të tillë, për çfarë do duhet ky komision i posaçëm ad hoc të cilët thuat që do i kontrolloj të ose do bashkëpunoj, thonë në termin bashkëpunimi, po që do i thresi, të duhet SPAK-u tjetër tjetër dhe të shikohet. Unë mendoj që SPAK-u është si një fëmijë që është ngritur në këmbë, po vazhdon të heci edhe të forcon gjujt dhe të vrapoj këto po tentojnë ta kapin për padallonash dhe ta rrëzojnë. Dhe kjo është e tmerrshme. Edhe unë pranaj kam ngritur zërin, nuk kam asgjë me asnjë person. Nëse më garanton majoranca, garanton politika që nuk do të ketë ndërhyrje tek SPAK-u dhe tek GKO-ja, duke përjashtuar këto dy institucione, por problematikat e tjera do të rishikojmë dhe mund të ketë ndërhyrje, jam totalisht dhe akord. Por jo, tani, në emrin e diskutimit dhe debatit dhe fundi pasaj ndodhë, kështu ndodhë dhe me amnistin. Unë jam njëri i cili, po e them dhe jam bërë pishman që si e kam votuar. Pse? Sepse dy orët e fundit aty u tregua diçka ja, që nuk do i dalë asnjëri nga nuk lërohet nga GKO, nuk ka rëndësi çfarë niveli është. Apo mesazhi është i qartë. Do lëruan. Pra këto i shkruajnë fjalë të bukura, mushi faqe, diskutojnë edhe më pasaj kur të vi puna, pastaj pam, se kush e ka ndorë? Kjo është tentativë, mund mos realizohet. Edhe fati i madh është që jashtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës BE-ja që ti mund të bëj presion majorancës dhe politikës mos ndërhyj. Por ama tentativa po ekziston dhe kjo më shqetëson. Edhe prandaj po bie këmbanëve të alarmit. Dhe kjo është gjithë historia e kësaj gjëje. Pse? Sepse SPAK-u ka arritur në nivelet më të larta sot të ndëshkimit apo të hetimit të politikanëve. Dhe shqetësimi është reali i politikanëve, të djeshëm dhe të sotëm, të cilët kanë frikë nga pavarësia e SPAK-ut dhe nga mënyra se si po jeton dhe si po deporton në luftën ndaj korrupsionit SPAK-u. Asnjëri tjetër, drejtuesi i SPAK-ut zoti Altin Domani tha, 40% kanë rënë për vitin 2023 denoncimet nga institucionet shtetërore, nuk bien më kallëzime. A kupton çfarë ndodh këtu? Edhe ne dje kishim në Komisionin e Ligjeve, për komisioneri e prokurimit publike, i cili ka 7 vende boshte dhe që nuk shkojnë njerëz për të punuar atje, se kanë frikë, sepse urdhërohen, mund të jetojnë për punën e tendrave. Në një kohë që Bashkia e Tiranës të tjera kishin probleme të tjera, i kanë bën mospranim, nuk i pyesin fare. Ka vajtë çështën gjyka, pra janë problematike mjaft të thella. Nëse duan fjalë të bukura, bëjnë zbukurime, të themi gjëra kështu, hajde mund t'i themi, por nuk është kjo. Edhe gjithçka derivon nga politika. Pikërisht SPAK-u, dhe unë e kam thonë, fatkeqësisht, një pushtet tjetër, siç është pushteti gjyqësor, siç është SPAK-u, GKO-ja, të rregulloj vendin edhe të ndikoj në politikë, pasoj politikën, në kuptimin që shpresa e qytetarëve shqiptar nuk është më këtë politika në tërësi, dhe ke opozita, dhe ke majoranca, por ja pra, kjo realiteti. Politika për gjatë 34 vite duhet kisha ardhur drejt përmirësimit, ka ardhur drejt degradimit. Dhe ky është fakt. Dhe mua kjo më shqetëson dhe prandaj them këtë gjë. Nëse ne do të prekim SPAK-un dhe GKO-n, vota ime totalisht kundra, sa të kem fuqinë time, frymën time, sa të jem politik, do të luftoj fort që mos preken. Në duhet që ky komision i posaçëm zoti Sula të jetë bipartizan pra me dy bashkëkryetar, mendoni? Pa diskutim. Tu do të jemi të qartë. Nëse ka një mekanizëm fund që është mekanizmi 84 votave, të cilët ndryshimet e ligjore, të ligjeve, do duhet shumë insistuar. Po Shqipëri çfarë bëva aki? Në kuptimin po themi të 2-3-5 elementeve që të cilët lëvizin, që akullojnë edhe mund votohat. Por ajo që thua ti është mjaft e drejtë, do duhet të ketë një valvë sigurie, sepse çdo vendim do duhet të merret me konsensus, në ekspertizën eksperteve, të ndërkombëtarëve, të Eurealis, apo të organizat tjera ndërkombëtar, edhe kjo, nuk them që pse kuadri ligjor, legislacioni përmisohet, pa diskutim,
muaj pas muaje, po vit pas viti. Kjo është evidente dhe pa diskutim. Por ama gojet e liga, siç thon, edhe siç diskutohet, që për shpërdorimin e detyrës, i cili heton funksionar të lartë publik apo të politikës, tentohet me sa kuptoj ose me sa thuhet që të hiqet nga kompetenca SPAK-ut të kalojë te jurisdiksioni përgjithshëm e prokurorisë të jurisdiksionit përgjithshëm. Këtë ishte të mërshme. Se të tashi po të shikosh sot, një pjesë e mjesë, edhe SPAK-ut nuk është Spider-Man, nuk është gjithçka që mund të jetojë dhe tjerë, sepse ato kanë fshehur gjurmët. Por ama në pak në shpërdorimin e detyrës dallon kur i drejtues institucional ministri, drejtori kryetari bashkisë apo X person tjetër i drejtues institucionit qendrore, nuk mund ta bëj dot korrupsionin i vetëm, se do duhen bashkëpunëtorë tjerë. A kupton? Por ti edhe mund mos jafur të tosh gjë të tillë, ë? Mund mos kesh prova. Por ama bie erë ose dallon qartë që me anë të veprimit apo mos veprimit kemi veprën penal të shpërdorimit detyrës. Pse do të jetë shqetësuar në drejtuesit e lartë publik apo politika për shpërdorimin e detyrës? Ka rrugët e gjykatës pastaj. Nëse kemi një prokurori apo një prokuror i cili mund të jetë politik po themi apo bën gabim, ja shkallë gjyqësore të cilë korrigjojnë, shkalla parë, apeli, gjykata e lartë, e ka zgjidhur temën, madje shkon edhe drejt Strasburg. Pra nuk ka shqetësim pra që në momentin që ka një padrejti të korrigjohet dhe në momentin që ndot. Kjo pastaj do të marrë përgjegjësi pastaj prokurorit për sotrin, ti marr legët të përgjigjet ai. A kupton? Pra ne unë shikoj këtë si tentativë për të penguar për të vënë shkopin në rrota SPAK-ut dhe GKO-s. Ky është problemi. Se po mos ishin kjo gjë, ky shqetësim dhe unë nuk do ta ngrejtë shqetësim, do ishte tepër normal. Pavarësisht që nga pipave politike, do të thosha që majoranca nuk e ka moralin sepse ka 11 vite. Do të ishte bërë, nuk mund të sillet dot sikur ka ardhur vitin 2013 që po vjen në qeverisje. Por këta janë problemet. Më mirë t'i themi troç, pasë sinqert të pasur këtu, sesa të fshihemi, pas gishtit pasaj edhe të sillim dëm më madh. Unë nuk mund ta pranoj në moralin tim njerëzor edhe si politikan rrad dytë. Ju thatë se do ta kundërshtoni zoti Sula, po me çfarë mjetesh mendoni që mund ta kundërshtoni? Votën kam unë. Kolekte mi, si rrët, debatin, fjale këtu të kju, në vendet tjera, të ngrej opinionin, të flasë, diskutojmë, kjo është e që dhe, zihe me grushta me me ato. Por ama, rritë që pëse nesër politikani matët nga vendimet, nga qëndrimet që ka, nga votimit të cilët dhe, jam i vetë një person bashkë me Groshej që votova kundra. Vota ime nuk është kundra korupcionit, është vot politike kundër sistemit të cilit ka ngritur majorancën dhe duke i thënë që zotëri, aty i kishe mjetët, aty ishe 11 vite, nuk mund të hedhësh do të hisy dhe ne dhe gjithve. Se kjo është gjithë qëllimi, kjo është sensibilizimin të cilit ne kërkojmë të bëjmë. Teksa ju votuat kundër në fakt të deputetët e tjerë të s'morën pjesë votim. Po, bojkotuan. Edhe un po them, edhe sot, kur ngri komisioni për mua është gabim që majorancë opozita mos marrë pjesë. Pa sigurisht që opozita ka nevojë atë që ju tha, do duhet që të ketë bashkëqytetarët, ketë mënyrë të ketë pozicionuar të jetë e barabartë, dhe është normale. A kupton sepse përderisa bëhet fjalë për reforma konsensuale për 2030 për Bashkimin Evropian, pse do duhet të kesh drejtën ti e shumicës edhe të vetos, që bie edhe të votimit të tërë, nuk është normale. Nëse ke vullnet politik të pasë sinqert, sepse nuk bëhet fjalë aty s'bëhet fjalë për partinë. Apo jo. Nëse komision, a do bëhet fjalë për projekt ligjet, për ligje, për misimin e tyre akteve ligjore dhe që për gjithë shoqërinë, nuk për demokratë, për socialistin. Kjo do të jetë qartë. Pra ma do të thotë që bie erë keqe. Tendenca për të pasur këtë dhe mund kjo më shqetëson. Sinqerisht. Zotë Sulan, do e ndaleshim dhe të këtë tjera zhvillime, pikërisht pak qastet e grupi dialogut i cili që kur u krijua, pra kishte në fokus reformën zgjedhore. Mendoni që po ecën me atë ritmin e duhur dhe a mendoni që në zgjedhjet e vitit 2025 do të jetë mundur vota e diasporës duke qenë se po përflitet kaq shumë? Ti e vajzë e re, edhe nuk e mbam me vitet e para të votimeve në Shqipëri. Kanë 34 vjet që shqiptarët e shkretë që janë ende nuk votojnë. Dhe kjo është e tmerrshme. Nuk jemi i vetmi dhe në rajon që imagjino Kosova, një shtet i ri, në jurisdiksionin e ndërkombëtarëve, akoma, në kuptimin nuk e ka arritur gjithçka ato standarde demokratike, por prapë për zgjedhje është shumë herë më parë se ne. Në që kuptim? Në mënyrën si votohet, problematikat gjatë zgjedhjeve, në mos shitblerjen e votës, të garancisë së votës, të numërimit shpejt, të nxjerrjes rezultatit shpejt, gjithë. Ne nuk e ato japim mundësi qytetarëve të vetë votojnë. Po është fakt, mori, është fakt. Më shumë janë jashtë sa Shqipëri brenda. Kemi 6 muaj sa del censusi. A kupton? Edhe numri i votuesve, kur del pasaj, për shembull, i bie që mund të jetë rreth 2 milionë me drejtë vote, gjithsesi votojnë
më pak, që do të thotë edhe ato që një pjesë nuk shkojnë të marrin pjesë, pra kanë humbur dëshirën për të votuar sepse nuk kanë shpresë. Edhe emigrantët, po që emigrantët, diaspora do duhet patjetër të votojnë. Pse? E thjesht. E thjesht më thjesht. Nuk ka mundësi ministri, kryetari i bashkisë, kryeministri, deputetët, opozitës, maqëranca kujdo qoftë që të ndikojnë tek ato. Nuk kanë të lidhur me pushtetin, nuk intimidohen si administrata, apo ato që janë në ndihmë ekonomike. Ato nëse japin votën, japin votën, ashtu e pëlqen moja jepi Tiranë, votja japin morën ashtu mendon, s'ka asgjë të keqe. Baza e demokracisë është vota dhe prona. Nëse ka një votim të drejtë, të pastër dhe nuk deformohet vota, pastaj po të katakuon zonjushën, do të fitojnë, pse do ta fitojnë? Ku të takon ty për të fituar pushtetin, mund të marr votat, pa ty të fillon problemi pastaj. Dhe ky është gjithë diferenca të cilat to nuk i duan. Listat e hapura, nuk duan të hapin listat, ose kanë për të hapur listat. Ti jeni sigurt për këtë? Pse? Sepse duan galloshët e vjetra, të cilët janë politikë, nuk i votojnë qytetarët. Do të jenë aty. Është të mërshme. Unë e kam thënë të gjë. Ë? Se po dalin sistemi majoritar nuk marrin vota. Tjetër gjë. Votimi elektronik mungon, numërimi elektronik, mungon. Koalicionet, to kanë prish deformimin e votës. Me ndryshimet marrëveshje 5 qeshorë 2020 me 30 korrigut 2020 ku prish, tani kanë prish koalicionet zgjedhore para zgjedhore, në një kohë që tani këto nuk i japin mundësi as një force të re politike, ere, tri, trejat që mund dalin forcat e re politike, është domen dhe do duhet totalisht jetë e dy forcat politike, PS-s, PD-s. Ta nuk ta javë mosin asë një forcë tjetër politike, apo të ketë tri e treje që dalin dhe të shembin këte të stabilishment politik të cilin është sot. Nuk javë mosin, zero. Ja marrin votat, nuk përvajsohen. Sistemin zjedhore kam bërë, sistemin një formë të aktuar për votonarë rajonat që këndodhin me dalin me bishat që ikin votat partive të vogla nuk existojnë. A e dini që vitin 2021, partije socialiste, si partije majta, është më numër më pak të voglë votat që sa votat, po themi, të opozitës tërsi, duke përfshirë dhe partijit të vogla, më e vogla, dhe prapë më qeverisje. A e dini që ndodhin që duke prish koalicionet zjedhore, Partia Lirisë LSI-a mori 110.000 vota edhe merr 4 mandate në një kohë që për një mandat maksimumi është 10.000 vota, ndërsa Partia PSD-a merr 35.000 vota, merr 3 mandate. Pra janë diferenca që i merr 7 deri te 8 mandate në tavolinë. Këto janë problematikat. Pra që të sidet këto e deformojnë votën e qytetarëve dhe nuk i japin mundësi që të shprehen qytetarët dhe vota shkojnë diku takon. Ore s'ka mundra si lloj kompleksi që Edi Rama PS-ja ta fitojë morën me drejt, po ta fitojë me japin qytetarëve, japin mos ke ç'bën. Do të kërkosh ti. Por ama kur ndodh që ti me hile e merë, dashi nuk e lojë, në regla lojë ato. Mirë, zote Sula, ne kemi parë që opozita gjatë këtyre viteve ka theksuar, ose më sa ka akuzuar majorancës, se ka qënë kjo e fundit e cila ka zvarritur procesin ose votën e diasporës. E te kësa shohim që të pak të në këto momente, Partia Socialiste ka kërkuar një avancim, e te kësa duke sigur opozita është më e përqëndruar pikërisht tek ajo që ju thatë, tek koalicionet parazgjedhore. Në gjë. Do doja, edhe Diego ishte në komisionin e ligjeve, i thash atyre kolegëve të opozitës, edhe në formën një humori, se kupton se marrëdhënia është njerëzore, të jemi parë, i thash, ajt zot jeni ju, aq të aftë jeni ju, që dhe zotin lart e keni korruptuar, që ti marri menjën opozitës, që nuk di ku është. A kupton se çfarë ndodh? Në ç'kuptim? Të po dalin tani në Athinë, në Milano, dhe ikin në Londër, gjithë gjëra. Thua ti që u doj shpirti për të... Po pse ikin tri trejat? Pse ikin njerëzit tonë, fëmijët tonë? Ikin mos. Se s'është më mirë këtu. Se po ti më mirë vin këtu ata çket më. A kupton? Dhe po dali tani ti gënjen, ti mashtrojnë në këtë lloj forme. A kupton? Jepi të drejtën e votës të votojnë pa diskutim, nuk ka rëndësi, të gjithë edhe të japin ato votën dhe të japin pëlqimin. Por po ju garantoj prap, po ju them që këto kanë humbur arsyen. Kanë humbur arsyen dhe mua kjo më shqetëson aq shumë. Ja kam thënë edhe herë tjetër edhe kam përmendur një herë. Lucio Seneca ka qenë një filozof dhe kështetar i Neron, i perandorit Neron në vitin në vitin 100 të erës sonë, në vitin e parë. Edhe ai thot, pushteti të korrupton, por kjo s'është tragjedi, thot. Tragjedia, thot, fillon kur fillon lakmia. Kur fillon lakmia, bësh i rrezikshëm për vete, për njerëzit që të rrethojnë dhe për gjithë shoqërinë. Kjo është që problemi këtë. Se nuk mund zhduket korrupsioni, ma ekziston. O, ma ekziston. Problemi këtu është, tu zhdo që i listu,
Tu të vi ta marrë tavolinë bukën, më ti. Ky është problemi më që ne kemi si shoqëri edhe si politikë, sidomos politika, politika, politika. Ky është problemi më politika se gjithçka nga këtu tu derivon. Edhe këto kur që ka kaq e vështirë politika, i dhim pak mirë lodhe ka shumë. Po pse sikin do, thapi rrugë. Po jam duhet rinë. Pse se pasurohen? Kaq është thjesht puna. Si e keni lexuar këtë fushatën, po them ose para fushatën që po bëjmë palët, qoftë kryeministri Rama, qoftë zoti Basha, i cili dha i ka theksuar se do nis takimet me diasporën dhe zoti Meta. Ne jo. Duket sikur janë të orientuar e drejt, është drejt gjithë politikani, edhe Rama se gjithë tjerë. Por unë do të thosha që do të jem shumë i sinqert. Rama tani është një politikan i cili ka një karizmë të caktuar në gjërat, por është hilacak shumë i madh, nuk po përdor term tjetër më. Hilacak shumë i madh dhe do të vdesë në pushtet. Siç edhe Berisha që ka gabime të tjera që do të rri po në opozitën këtë forme. Por në një demokraci shëndosh, po të shikosh qarkullimi i vlerave, qarkullimi politikanëve, i njerëzve, sjell edhe shpresë edhe ndryshime edhe gjëra të tjera. Se nuk po ti je në këtë moshë e re, të ke qenë fëmijë, sa li Berisha aty. Ke kaq vite që di po e Ramën aty. Edhe të siguroj që desh shumë vite të tjera, po këtë të shofsh. Sepse nuk ikin. Dhe kjo është rëndë, kjo është të mërshme. Kjo është të mërshme. Dhe kjo më shqetson. I kanë ato. Mjetet, financat, lekët, bandat, fortet, gjitha gjëra. Dakor, të vazhdojmë. Po çfarë? Njeriu një jetë ka. Ë? Një ditë. Ato mund të shpëtojnë. Gjykimit të çfarë do të gjykate. Emmanuel Kant, që është përfaqësues i iluminizmit gjerman, ka thonë që në vitin 1724. Njeriu mund të shpëtojë çfarë do gjykate, po vetëm një gjykate nuk mund të shpëtojë dot. Ajo është drejgjegja. Nëse këto nuk i vrenë drejgjegja, po kur mos i vrafë çfarë bëjmë ne? Zoti më thon, i dhon rrugë mendjes apo gjëra të tjera se në nuk mund të jemi njerëz tash as ti as unë as gjithë qytetarët tjerë dalim rrugët ti dërmojmë ti çfarë them ti sakatojmë, por nuk më shqetëson totalisht mentaliteti që kanë. Ka mentalitetin, o do ta majë pushtetin me zërin çdo gjë dhe kulti individit në këtë shoqëri është merrni Kosovën, u ndryshu. Merrni Maqedoninë, u ndryshu. Merrni Malezi, u ndryshu. Merrni Kroacinë, u ndryshu. Ka ngel tre vende kanë dalë Europë. Shqipëri, Serbi, Turqi. Të tre takohen me njëri tjetrin, kënaqen, bisedojnë. Po opozita, zoti Sula, duke qenë se jemi më larg se një vit, pak më larg se një vit përpara zgjedhjeve, dhe vjen tjetër fragmentarizuar. Edhe opozita nuk po shpëton kësaj smundje, fatkeqësisht. Unë e them shpeshherë, Edi Rama dhe maqëranca këtë punë kanë, ta majnë me zërë, ta majnë pushtetin, po ne ku jemi? Edhe pra ne po them që është e trishtueshme, që ti, nëse nuk je një unifikim të plot, se opozita do të ishe si një mozaik, që po i mungoj edhe një pjesë mozaike, një më një pikë e vogël, bie si aty, që do thotë prapë nuk është i plotësuar mozaiku. Dhe opozita është e trishtueshme, që një vit për para zjedhe nuk është e unifikuar totalisht. Këti regjimi, kësa i majorance, do duhet që me kuqë me maqë, o me nga këdo më këdo. Edhe problemi e të kuqë është të këdo më, socialistë ka një parim. Për parë, thonë, ta marim tokën i herë, pasaj ta ndajmë. Kurse demokratët du në nda tokën, pa e marë. Po merë më i herë, pasaj ndarë e një janë. Kjo problemi madhë shumë. Tak, pritet edhe që në qërëshort më rëtë vendimi sa i përket vullës partijës demokratike, zotë Sula. Pa ja pra. Këto pra janë probleme të mëdhaj, të që të prejnë të një të zilë gjukatë, është të mërshme. Që të them? Që të them? Unë e kam thonë, qysh me 10 shtator të 2021-it, kjo nuk është konflikti demokratët shkret, të vuajnë, absolutisht, i opozitës, është konflikti dy burave, të parit Sali Berishës dhe Luzim Bashës. Dy njerëve të cilët që duan, shkalluan, po dusht me thonë dhe termi këshu, dhe me qënë në këtë dereqe. Kaj me, nuk ka përgjësi demokrati shkret. Qa përgjësi kemi? Qa përgjësi kamo që bëjë opozit, dërmonë, flasën, studioj, debatoj gjithë dhe gjënët edhe themë që pritë mërë, hajde në bashkoni gjithë, gjeni më zjetën, hajde mërë të ndajmë, pra. Kurse këto të kam me një shef, që amat, një së të të quë, akuzon njëri tjetë, këj pra problemi. Pra, jo më këtë përmenda të krasimi që thash, edhe zote kanë korruptu socialistët, me i marë men, demokrati që kanë gjelë pa men për të uzon me njëri tjetërin. Kjo është problemi. Dhe mu këmë shesot dhe për nej bje këmbarave të alarmit. Unë nuk kam zjetë që ti jemi një deputet për rogë, për mandatin tjetër, dhe për të lëpi për qenë aty, sepse nuk ka vlerë, si 4 vjetë para, si 4 vjetë mrapa, ama fëmijët e mi, njëtë një për të mbesë, dhe për shëqëria, du të jetojmë këtu. Nëse një shëqëri më mirë nuk është për shkak politikës, dhe për shkak deputetit, për shkak politikanit, dhe unë këshu shikoj, sepse unë si dash i përkas nënës dhe babës sim, por ama si deputet, nuk i përkas nënës dhe babës sim, gruas fëmijët mi, unë i përkas qytetarëve.
Ato që më kanë dhënë votën, do të përfaqësoj ato dhe të luftoj për ato. Kjo është qasje, kurse do se kanë kështu më të keqen. Ky është problemi. Zotë Sulat, falenderoj shumë për këtë intervistë. Falenderoj edhe nga ana juaj që më dhatë mundësinë, por urojmë, shpresojmë. Shpresa vdes e fundit. Por është për të ardhur keq edhe rruga, trashëgimi më i madh kush është rruga që zgjedhin njerëzit e shkret, që të bi shkurt, tik, tik, mos përballen, tikin. Një mërë, du të naqisi sytë në atje, gjithëve, naqisi sytë, vinë aty, naqisi sytë, ore, ju jeni problemi. Pra, fatkesisht, ja, kjo është